Nostalgji për qafime dhe emocion, ka qenë kryefjala e takimit të brezave gjatë një feste të organizuar në qytetin e Lezhës. Ndonse janë breza të ndryshëm, arsyeja pse janë takuar është sepse të gjithë i përkasin shkollës së mesme mjekësore Jani Minga në Vlorë. Studimet i kanë mbaruar në kohë të ndryshme, por i bashkon profesioni dhe shkolla ku kanë kaluar vitet e rinisë. Kjo nism, sa interesante, aq edhe unike, ka një ideator, mësuesin e shkollës Adriatik Ramaj. Sipas tij, këto takime kanë nisur 3 vite më parë dhe do të zhvendosen edhe në disa qytete të tjera të vendit për t'i afruar akoma më shumë mjekët me njëri tjetrin. Çka kënaqësi më të madhe, sepse sot madje kam takuar ish nxënës të mi që kanë mbaruar që në 76, pra bëhen 30 e disa vite që unë si kisha parë. Ky takim ka të veçantën e vetë, sepse unë i njoh të gjithë, ata nuk njohin njëri tjetrin se janë të brezave të ndryshëm dhe prezantohen këtu. Mjekja nga Lezhë, Fatbarda Gjoni, shprehet mjaft e emocionuar nga ky takim brezash. Kur kemi shkelur në oborrin e asaj shkolle, në ato ambiente ku ne jemi rritur, sepse mosha 14 deri në 18 vjeç është një moshë mjaft domethënëse për formimin e gjithë secilit. Dhe ne për ne këta mësues, kjo shkollë u bë jo vetëm për formimin, shërbeu jo vetëm për formimin ton profesional, por për rritjen tonë që ne kemi mjaft dinjitos në jetë. Interesant dhe emocionues ka qenë fakti që disa prej të pranishëmve në këtë takim, që i përkisnin të njëjtit qytet, vetëm tani e kanë mësuar se kanë ndjekur të njëjtën shkollë.